se nuk po japim dot shpirt për këtë dynja dhe për veset e saj. Një musliman dhe muslimane sinqert e thelluar ndetin e koncepteve të Kuranit nuk e bën këtë gabim. Biles kur bën gabim, kur bën mëkat, kur bën gjinaf, kthehet shpejt, pendohet shumë, kërkon falje dhe pasrohet dhe shton veprat e mira. Po flasim për musliman dhe muslimane të Kuranit edhe të Islamit. E ngren librin dhe thot, ky është libri jetës time, unë e kam ditë që do jap llogari, prandaj kam bërë shumë mirë. Pastaj vëllezër botrat nderuara, në përfundim, mbasi stabilizohen librat, duhet me kalurën e siratit. Zot të qofshin fal, është një ur e cila nga frika njerëzimit do t'i duket si teu i shpatës dhe hajde kaloj atë. Ka thonë pejgamberi alejhiselam, kjo tokë do të shohë njerëz aq të mirë sa do e kalojnë urën e siratit me shpejtësinë e vetëtimës. Fragment sekondi. Por nga mirësitë e mëdha që ka bë, i ka fal 5 vaktet, ka xhiru Ramazan. Kur ka pas mundësi ka shku në haxh, e ka dhon zekatin, ka qenë mirë në familje, ka bë vepra të mira, ju ka larguar të keqes dhe ka mbush me mirësi veten e tij. Thojnë këto kaloi në urën e siratit për në xhenet me shpejtësinë e vetëtimës. Tha grupi tjetër me shpejtësinë e erës madhe, grupi tjetër me shpejtësinë e një kalorsi, po do ketë tha nga ato që do ta kalojnë urën e siratit duke ecur këmbëduarsh. S'kan shumë të mira, drita e tyre është shumë e vogël. Dhe elhamdulillah, këto që kalojnë janë për në xhenet. Kurse ato që mbesin bin zjarr xhenemit. Hasha lillah, Zoti na ruaj nga xhenemi. Amin ya rabbal alamin.